Gjatë namazit vitrit, thot, nëse nuk e dim dua në kunutit, qka mund të lezojmë diqka tjetër? Aja është sunet duaja kunutit, edhe ajë teksti që është i shënum, është prapë sunet. Themi mund të azavencash, ose me ndonjë lutje tjetër të përgjithshme, nuk është pa tjetër me lezu Koran, mundet me Allahumma Rabbena atina fi dunja, por mund është me azavencu edhe me lutje shqip. Dhe më thonë duke ba ti me zamër, me shpirtin tënë dhe të gjërat cilat ti ke nevoj për to. Fillimisht i jepet përparësi duave që kanë madhrim ndaj Zotit subhanahu wa taala apo për Zotin azza wa xal, pastaj duat të cilat ke nevojë ti, pra jep përparësi atyre që madhrojnë Allahun, pastaj ato që kanë janë kërkesa për ty personal ose familjen tënde. Por unë këshilloj që njeriu mos më bazoj gjithmonë te këto alternativa dytësore, edhe me i anashkalu ose më dembelu më bo për tas për të mësu duat të cilat janë të transmetuara në ajete ose në hadithe. Prandaj neve themi zamencaje ose kompenzoje duan e kunutit me diçka tjetër, por mëse le gjithmonë për arsye se ti tash je tu fal rregullisht, është mirë më mësu. Do thonë ban mës me ditë një vjetë, 2-3, po ka dalë dalë me mësu, ka dalë dalë derisa ta mësan. Ajë që mundohet, Allah zë gjelë kam i aletësu, sepse të ke fundit mësimi duave, edhe pse mund të duko të shtirë, ashtë i letë, kur është njeri i sinqertë edhe nuk hek dorë.